Për 4 ditë më radh, nga data 1 deri më 14 orë është mbajtur në Pallatin e Kongreseve edicioni 27 i Panajirit Ndërkombëtar të Tiranës, i organizuar nga Click Expo Group. Në fokus ka qenë ekspozimi i produkteve të bizneseve rajonale dhe nxitja e bashkëpunimit në projekte të mëdha mes vendeve. Në Panajir kanë marrë pjesë shumë biznese nga të 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor. Gjatë 4 ditëve të Panajirit u zhvillua edhe festivali i degustimit të birave ballkanike. Click Expo Group, në bashkëpunim me Bashkimin e Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë në Shqipëri dhe Chambers Investment Forum Western Balkan, kanë vlerësuar birën Stella të shoqërisë Stefan & Co si birën më cilësore në Ballkanin Perëndimor. Një vlerësim që tregon punën e madhe të shoqërisë Stefani & Co në fushën e teknologjisë që nga përzgjedhja e lëndëve të para në automatizimin e plot të proceseve zjerje-fermentim, si edhe prodhimin e majas in vitro. Fal këtij niveli të lartë teknologjik, shoqëria Stefani & Co prodhon sot 5 lloje të ndryshme birash, sipas gustove specifike të konsumatorit, si Stella Lager, Stella Zero, Czech Pilsner, Illyria Weiss dhe Czech Pilsner Dark. Kompania Stefani & Co ndihet krenare që puna e palotur është shpërblyer disa herë me 4 çmime Super Brands, duke e mbajtur me krenari vulën Super Brand prej vitit 2016 dhe tashmë vlerësohet edhe si bira më e mirë në rajon nga Click Expo Group në festivalin e degustimit. Jam shumë krenar për këtë çmim që marrim nga grupi Click Expo Club. Edhe mbi të gjitha është shprehje e punës tonë të gjatë teknologjike 27 vjeçare. Bira Stella është një ndër birat më të shitura dhe mbulon një pjesë të mirë të konsumit të birave në tregun shqiptar.